E Diela e 12 e Mateut u kujton besimtarëve ortodoks pyetjen që çdo besimtar duhet t'ia bëjë vetes. Ç'duhet të bëjë që të fitojë jetën e përjetshme? Këtë pyetje njeriu e drejton së pari Perëndisë dhe padyshim edhe vetes së tij. Përgjigja vjen nëpërmjet lutjes, nëpërmjet komunikimit shpirtëror me të, duke lexuar e duke kuptuar mesazhet e Perëndisë në zbulimet e tij hyjnore dhe më kryesorja, duke jetuar një jetë sipas vullnetit të Perëndisë. Besimtari duhet të ketë gatishmërinë për të kërkuar Perëndisë të trashëgojë jetën e përjetshme, por edhe për të pranuar përgjigjen, sidoqoftë ajo. Ndonjëherë, përgjigja që na jep Zoti nuk shkon sipas interesave tona. Nevojitet lutje dhe përulësi që të pranojmë përgjigjet e Perëndisë. Shpëtimi është të dëgjohet përgjigja e Perëndisë, e cila ofrohet nëpërmjet shembujve të personave të shenjtë, teksteve të shenjta dhe padyshim shfaqjes së Perëndisë në vegjime hyjnore. Komunikimi me Perëndinë është komunikim lutës, adhurues, shpirtëror. Mesazhi kryesor i ditës së sotme që morën besimtarët ortodoks është se njeriu duhet të përpiqet të jetojë një jetë sipas vullnetit dhe dëshirës së Perëndisë dhe t'ia besojmë jetën tonë atij, sepse të pamundurat për njerëzit janë të mundura për Perëndinë.